jeni me lajmet qendrore në Tribuna Channel. Me ju sonte Arlinda Sejda. Mirëmbrëma të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve qendrore në Tribuna Channel. Fillimisht titujt kryesor. Zvarritët formimi i ushtris, amendamentet për fakun në një pako me gjykatën speciale. Temperaturat e larta shtojnë numrin e rasteve në emergjencë, apelohet për shmangje të qëndrimit në diell. Veterani UÇK-s nga vushtria bëhet me shtëpi të re, kjo fal humanizmit të bashkëfshatarve të tij. 46 të vdekur në aksidente trafiku, në 6 mujorin e partë të këti viti, policia shton masat e sigurisë në rrugë. Rreth 2 kilometra ishte kolona për në hyrje të Gërmis në Prishtinë. Vetëm Pishina, deri në mesdit, ka pasur rreth 4.000 persona. Problem betët, hapsira e pamjaftueshme e parkingjeve. Qytetarët janë të kënaqur me kushtet e kësaj pishine, derisa mbikëqyrësit kanë marrë të gjitha masat që kjo hapsirë t'ju shërbej qytetarve në mënyrën më të mirë të mundshme gjatë ditve me vapë. Që nga hapja me 11 korek e deri mësat, pishina e Gërmis ka pasur rreth 17.000 vizitor. Si pas mbikëqyrësve të pishinës, vetëm të dielën deri në mesdit kanë gjenë rreth 4.000 vizitor. Shumë qytetarë kishin zgjedhur të ashtuquajturin liçeni Prishtinës. Për të kaluar këto ditë në zeta, ata shprehen të kënaqur me kushtet që u afrohen. Pensionisti Rasim Hoti thot se çdo ditë viziton pishinën, për kundër se i pëlqen rregullimi që i është bërë. A i kritikon hapsiren e pamjaftueshme të gjelbrimit. Vallaj, mjaftueshëm edhe dy me konë që si so për Prishtinë. Vetë qa me botja, pëse so ende jenë të pritë e dera plat me hi. E sa hati gati një ditë, por qa me botë s'kem tjetër qëta kemi, se për Prishtinë nuk është mjaftë. Edhe Arbënora Pasjaqa nga Prishtina e Ferit e Zeneli nga Vushtria kanë zgjedhur që këto ditë të vapës të freskohen në pishinën e Gërmis me familjet e tyre. Ato shprehen të kënaqura me kushtet që ofron pishina. Masë shumë të këmë pëlqen këtë që ka shumë njerëz dhe këmë zonë masë shumë shumë. E unë e këmë marrë në gjes me halën, në burën e halës, me dhe qikat e halës edhe me motrën. Prej ushtres. Ushtruesi i detyrës e kryeshefit ekzekutiv të pishinës e Gërmis, Emrë Shyseni, thot se kanë marrë të gjitha masat për pritjen e vizitorëve me shërbime cilësore në aspektin e sigurisë, pastërtisë dhe rendit. Edhe Hyseni përmend fluksin më të madh të vizitorëve gjatë këtij vikendi. Prej hapjes pishinës ka pas një mesatare afërsisht mënyrë konsiderueshme mirë ka shku, dikur rreth 1.600 vizitorë mesatare ditore. Sot është një ditë më e madhja që po presim vizitorë shumë. Me hapjen e pishinës është hapur edhe shkolla e Notit, e cila pritet të ketë më shumë të interesuar për këtë sport në ditët në vazhdim. Mbikëqyrësit i bëjnë thirrje vizitorëve që të mbajnë pastërtinë dhe rendin. Në mesditë vetëm sa shtohej numri i vizitorëve të Gërmis dhe kolona për në hyrje të saj kohë pas kohe arrinte deri në 2 kilometra. Të dielën temperaturat maksimale janë luhatur nga 32 deri në 35 gradë Celsius. E temperaturat e larta kanë bërë që të shtohet numri i rasteve në klinikën emergjente të Qendrës Klinike Universitare të Kosovës. Mjekët bëjnë thirrje që qytetarët të shmangin ekspozimin në diell gjatë pikut të ditës. Shohim storjen në vazhdim e cila na flet për këtë çështje. Të dielën temperatura maksimale është luhatur nga 32 deri në 35 gradë Celsius, më e larta e shënuar deri më tani gjatë kësaj vere. Kjo ka bërë që të shtohet edhe numri i pacienteve që kanë kërkuar ndihmë në klinikën emergjente të Qendrës Klinike Universitare të Kosovës. Kështu thot për Tribuna Channel Avdush Bajgora, shefi reanimimit në qendrën emergjente. Bajgora bën thirrje që fëmijët të moshuarit dhe të sëmuarit të qëndrojnë në shtëpi nga ora 10 deri në orën 17, sepse mund të shkaktojnë çrregullim në shëndetin e tyre. Kisha apeluar të gjithë personat të cilët vuajnë nga smundjet e sistemit kardiovaskular, të sistemit respirator, të veshkëve dhe të mëlqisë që të qëndrojnë në shtëpi prej orës 10 deri në orën 17. Gjithashtu apeloj edhe tek fëmijët që mos të lihen në temperaturat e larta, me qenë se këto temperatura mund të shkaktojnë çrregullimin të cilët
në shëndetin e tyre. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës ditë më parë kishte dhënë disa rekomandime për të shtuar kujdesin gjatë ekspozimit në këto temperatura. Gjatë daljes nga shtëpia të moshuarit, duhet të mbrojnë kokën me kapel, si dhe rrobat duhet të jenë më komode, si dhe duhet të konsumohen mesatarisht 2 litra lëngje gjatë ditës. Uzim tjetër është edhe anashkalimi i ushqimit të fërguar, shumë të njelmet ose të ëmbël, ndërsa preferohet konsumimi i pemëve dhe perimeve. Përveç këshillave të marra nga mjeku, të moshuarit duhet të bëjnë matjen e shpeshtë të tensionit arterial. Nëse tek ta paraqitet kokdhimbje, marrëmendje dhe dehidrim, parje së gojës dhe lëkurës, këto janë shenja alarmante për të moshuarin, dhe atëherë domosdoj se mori duhet të lajmërohet tek mjeku, në qendrën më të afërt emergjente. Më rëndësishmja sipas Institutit Kombëtar është mirëmbajtja e higjienës personale, si dhe mbikëqyrja e përdorimit të barnave në mënyrë të rregullt. Sipas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, gjatë ditëve në vijim, mbi vendin tonë do të mbretërojnë temperatura të larta. Temperaturat minimale do të lëvizin nga 15 deri në 18 gradë Celsius, kurse maksimalet e ditës do të lëvizin nga 33 deri në 35 gradë Celsius. Ndrojmë temë të informacioneve. Edhe pse amendamentet për formimin e forcave të armatosura të Kosovës kanë kaluar të gjitha procedurat e nevojshme, këto amendamente nuk janë proceduar për seancë. Për partitë opozitare është e parësueshme zvarritja e formimit të fakut. Opozita thotë se qeveria po bën kalkulime politike me fakun, mirë po një gjë të tillë e kundërshton pozita. Sipas tyre, për fakun nuk do të bëhet asnjë kompromis. Formimi i forcave të armatosura po zvarritet nga mazhoranca PDK, LDK dhe lista serbe. Ndryshe nga dy partitë shqiptare, partia më e madhe serbe po tenton që të krijojë ndarje etnike të ushtrisë, ndërsa qeveria po synon që amendamentet për fakun t'i fusin një pako me amendamentet për specialen. Të paktën kështu vlerësojnë partitë opozitare, të cilat paralajmërojnë se do të mobilizohen për të parandaluar një gjë të tillë. Deputetja e Lëvizjes Vetëvendosje Albulena Haxhiu thot se formimi i ushtrisë është një drejtë patjetërsueshme, e cila garanton mbrojtjen dhe integritetin territorial. Mirë pa, ajo fajson listën serbe për pengim të procesit. Kjo listë, sipas saj, po tenton të bëjë ndarje etnike dhe kjo është arsyeja konkrete pse nuk po formohet ushtria. Nuk kemi marrë një përgjigje konkrete dhe të saktë, të paktën publikisht, se pse kryesia e kuvendit nuk i ka proceduar. Ndoshta kjo ka të bëjë me atë që qeveria po tenton që amendamentet për gjykatën speciale ose amendamentet për asociacionin e komunave me shumicë serbe që ti vendos në pako me amendamentet për forcat e armatosura. Ndryshe nga Haxhiu, vlerëson deputetja e Partisë Demokratike të Kosovës Gjevahiri Izmaku. Ajo e quan spekulim të medjave që amendamentet për fakun të shkojnë një pako me amendamentet për specialen. Si pasaj, këto dyja janë procesë të tjera. Unë si deputete pres që në këtë rrallë dhe më thonë të kaloj pas një problem. Për arsye që mendoj që edhe lista sërbska e ka kuptuar që realisht i takon është pjesë e qeverisë Republikës Kosovës dhe deri tani nuk u pa që do të ketë një problem. Kështu që shpresoj që në seancën, ndoshta nuk them të rrallës, më njëhen seancën tjetër para përfundimit të këti sezoni, të kemi momentin historik për shtetin. Për formimin e forcave të armatosura nevojiten 2/3 e votave të dy fishta në kuvend. Ministria e shtetit në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Mbretërisë së Bashkuar dhe përfaqësuesja speciale e kryeministrit për parandalimin e dhunës seksuale në konflikt, baronesha Joyce Annoloy, do të vizitojë nesër Kosovën. Sipas një njoftimi të ambasadës britanike të Kosovës, baronesha do të qëndrojë në Kosovë deri me 22 korrik, ku do të takohet me zyrtar të lartë qeveritar. Në agjendën e saj përfshihet takimi me presidentin Atifete Yahyaga, kryeministrin Isa Mustafa dhe përfaqësues të shoqërisë civile për të diskutuar përpjekjet që po i bën Kosova në adresimin e çështjeve të dhunës seksuale në konflikt, marrëdhëniet bilaterale si dhe zhvillimet e fundit në Kosovë. Kosit ende pa përgjigje nga Komisioni për Peticione. Kërkohet rishqyrtimi i peticionit kundër shtrëngimit të energjisë elektrike. Anulimi vendimit për ngritjen e energjisë elektrike dhe shkarkimi bordit të zyrës e regulatorit energjisë si dy pika më të rëndësishme, si ishin pjesë e rekomandimeve të dhënë nga ana e Komisionit. Zdihet a do të mblidhen në shkrimet të tjera.
Konsorciumi Kosovar i Shoqërisë Civile për Zhvillim të Qëndrueshëm ende nuk ka marrë ndonjë përgjigje nga Komisioni për të Drejtat e Njeriut, barazi gjinore për persona të pagjetur dhe peticione, se në cilën fazë gjendet peticioni nënshkruar nga 33.000 qytetarë kundër shtrejtimit të energjisë elektrike, pasi që ky peticion nuk u votua në seancën e 10 korrikut. Përfaqësuesit e këtij konsorciumi kërkojnë përgjigje sa më të shpejt nga komisioni, sepse përndryshe sipas tyre çështja e peticionit nuk ka përfunduar dhe se vullneti i qytetarëve duhet të merret parasysh. Visar Azemi, drejtori i konsorciumit kosovar të shoqërisë civile për zhvillim të qëndrueshëm, tha për Tribuna Channel se është obligim i komisionit që të kthejë përgjigje në mënyrë që të veprojnë më tutje. Faktikisht ne nuk kemë marrë ndonjë përgjigje zyrtare nga komisioni as pas votimit të atyre rekomandimeve, kështu që ata janë edhe të obliguar në një mënyrë që të na kthejnë një përgjigje me shkrim zyrtarisht se në çfarë faze dhe ku është puna e atij peticionit që është dërguar, kështu që ne akoma nuk kemë marrë diçka prej tyre. Azemi foli edhe për dy pikat të cilat i përmban peticioni e që si të tilla janë larguar nga ana e komisionit si anulimi i vendimit për ngritjen e energjisë elektrike dhe shkarkimi i bordit të zyrës së rregullatorit të energjisë. I pyetur se si mendojnë që ta kthejnë në rishqyrtim peticionin në kuvendin e Kosovës, Azemi tha se dy pikat me më rëndësi nuk janë marrë përsipër dhe se kjo sipas tij do të bëjë që ky peticion të kthehet në kuvend. Ideja është që ato rekomandime dhe të cilat i ka dhënë komisioni nuk duhet të ipen ashtu siç janë votuar atë ditë, mirë po duhet të rishqyrtohen dhe të riformulohen ose më saktësisht me thënë duhet të përfshihen edhe ato çështje të cilat janë kërkuar saktësisht me peticion. Domethënë janë 5 pika kyçe të cilat i ka përmbajtur peticioni, të cilat nuk janë pjesë e këtyre rekomandimeve. Dhe për neve, thash edhe më herët, nëse pikat e peticionit nuk janë pjesë të rekomandimeve të cilat duhet të votohen, atëherë çështja e peticionit nuk ka përfunduar. Çështja e peticionit është akoma çështje e hapur. E se a do të ketë mbledhje të nënshkrimeve të reja, Azemi tha se ende nuk kanë marrë ndonjë vendim, duke shtuar se numri prej 33.000 nënshkruesve është i mjaftueshëm. Peticioni kundër shtrejtimit të energjisë elektrike ka filluar në shtator të vitit të kaluar dhe i është dorëzuar kuvendit më 20 janar të këtij viti. Komuna e Prishtinës së shpejti do t'i pajis me uniforma të reja punëtorët që punojnë me palë, ndërsa ata të cilët nuk do të respektojnë kodin e veshjes do të dënohen. Me uniform të re do të pajisen 149 punëtor, prej tyre 94 meshkuj e 55 femra. 149 punëtor në komunën e Prishtinës shumë shpejt do të pajisen me uniform të njëjtë. Por kjo uniform do të jetë vetëm për ata punëtor të cilët janë në kontakt të drejtë për drejtë me qytetarët, duke përjashtuar punëtorët që punojnë në zyrë. Nga ta do të jenë 94 meshkuj dhe 55 femra. Muedin Nushi, drejtori i administratës në komunën e Prishtinës, tha për Tribuna Channel se do të jenë dy lloje të uniformave, ato për sezon të verës dhe të dimrit. Nushi sqaroi edhe se si do të jenë uniformat e punëtorve. Mashkujt do të kenë tesha kap, pantullona dhe setra të ngjyrës teget të mbyllt, me këmish të bardhë edhe me këmish kaltër të qelë, me kravat, me rrypë edhe me puca elegant. Gjinia femërore do të jetë gjatë sezonit veror të veshur me bluzë të bardhë, me fund, këpuca elegante edhe me shall të lidhur rreth këmishës. Sasitë e para të uniformave pritet që të vinë brenda këtij muaji, por se sipas Nushit ende nuk ka ndonjë datë saktë se kur punëtorët do të fillojnë punën me uniform të re. E të gjithë punëtorët të cilët nuk do të respektojnë kodin e veshjes, sipas Nushit do të dënohen. Dënimet do të parashihen sipas legjislaturës aktuale që është në fuqi. Po fillimisht do të shkojmë me vërejtje me gojë. Pastaj kemi të drejtën paraqitjes në komisionin disiplinor pos për mos respektim të kodit të veshjes, ku komisioni disiplinor ka të drejtë me iniciativë të udhëheqësit të drejtë për drejtë të shqiptojë dhe masën e vërejtjes me shkrim, ndërsa dy vërejtje me shkrim gjatë një viti kalendarik nuk kupton automatikisht largim nga vendi i punës. Zyra e prokurimit në komunën e Prishtinës ka përzgjedhur kompaninë Puntex në tenderin furnizimi me uniforma për punëtorët e komunës. Ndërsa për blerjen e këtyre uniformave, komuna e Prishtinës do të paguaj 42.000 euro. Familja shtatantarësh e Fadil Mehmetit, veterani UÇK-s nga fshati Shilovice Vushtrisë, është bërë me shtëpi të re. Kjo fal donacionit të bashkëfshatarëve të tij. Më parë kjo familje jetonte në kushte të vështira në një shtëpi të vjetër që nuk plotësonte as kushtet minimale për të jetuar.
ndërsa shtëpin që ata e kishin dikur u ishte djegur gjatë luftës së fundit nga forcat sërbe. Kjo dhomë ishte strehë familjes Mehmeti nga fshati Shilovice Vushtris. E ndërtuar qysh para 50 vitesh, kjo shtëpi, pa rrymë e ujë, me kulm të dëmtuar që nuk mbante as shiur me të lehtë e me mure të qara ku hynin shumë insekte, bilje dhe gjarprin, nuk plotësonte as kushtet minimale për të jetuar, ndërsa shtëpin që ata kishin u ishte djegur gjatë luftës së fundit. Por mendimin e bashkëfratarëve, familja Mehmeti është bërë me shtëpi të re. Seft e shtëpis ja bëri djali vetëm i familjes Mehmeti Jetishi, bashkë edhe me iniciatorin e ndërtimit të kësaj shtëpie, afaristin Muharrem Musa. Pesë fëmijët e kësaj familje tani do të kenë edhe dhomën e tyre. Ata tashmë kishin përzgjedhur edhe shtretrit ku do të bënin gjumin. Kryefamiliari Fadil Mehmeti ka falenderuar të gjitha ata që i mundësuan atij dhe fëmijëve të tij që të bëjnë gjumin e qetë. Shpinë kam bu kam farë këtë. Shëpot, kretë me ujë mrena, me mobilume, kretë të zëllume, të talë, shpia shumë e mirë, falendere gjithë ata. Edhe zonja shtëpis Shemsie Mehmeti do të ketë më letë në shtëpinë e re. Po, të është më letë i kam tonë. Faleminderës, me të tamë, shumë faleminderës. Në ndërtimin e shtëpis kishin kontribuar shumë kompanin nga Vushtria, kurse kjo ishtë iniciativa afaristit Muharrem Musa. Këtë punë e këna punu, këtë qytete, këtë shëshnija, këtë zanat lidhë, këtë afaristat. Fadil e këzof, shpin me thmi, me familë, me vlazdi, me gjithë, me shokë. Komuna e Vushtris ka shtruar rrugën që të dërgën të familja Mehmeti me Zhavor. Avdullah Krilinaku, drejtori i shëndetësisë në këtë komunë, ka thënë se komuna me buxhetin që ka nuk mund që të dalë në ndim të gjitha familjeve që ka nevojë, por ai ka falenderuar donatorët që kanë mundësuar ndërtimin e kësaj shtëpie. Jemi përpjekë edhe na financiarisht një përpjekje të vogël me bomë e mbështetje bacin marrëm këtë projekt. Për të nderuar të zotin e shtëpisë, të gjithë ata që ndihmuan në ndërtimin e shtëpisë së familjes Mehmeti, kishin shtruar një drek në oborrin e kësaj shtëpie. Ndonë se numri i të vdekurve nga aksidentet këtë vit është dukshëm më i ulët se vitin e kaluar, përsëri gjendja është qetësuese. Janë 46 qytetarë të cilët kanë humbur jetën në 6 mujorin e partë të këti viti. Policia e Kosovës për të parandaluar aksidentet, kohet e fundit ka shtuar edhe masat e sigurisë në rrugë. 46 persona kanë vdekur në 6 mujorin e partë të këti viti si pasoj aksidenteve në komunikacion. Gjendja është përmirësuar dukshëm në krahasim me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar, ku jetën kishin humbur 63 qytetarë. Të dhënat e policisë së Kosovës tregojnë se dhe aksidentet me lëndime kanë shënuar rënje në krahasim me vitin e kaluar. Ne si policia e Kosovës kemi përgatitur njësër planësh operative të cilat kanë kontribuar në reduktimin apo rënjën e këtyre rasteve të aksidenteve dhe mund të konkludojmë se në 6 mujorin e partë të këti viti, krahasuar me 6 mujorin e partë të vitit para prak, kemi një rënje të theksuar. Më thonë aksidente fatale kemi 53 në vitin e kaluar, në të njëtën periudhë, ndërsa në këtë periudhë të këti viti kemi 21 aksidente fatale, apo 12 më pak, respektivisht dikumi 20% më pak aksidente fatale. Marë parasysh numrin e madh të mërgjimtareve që vinë me pushime në Kosovë e që shpesh ka rezultuar me blokim komunikacioni, por edhe me aksidente fatale, policia Kosovës ka bërë një plan operativ duke rritur numrin e patrullave policore. E shtimi patrullave nga ana e policisë i ka gëzuar edhe qytetarët, ata janë shprehur që ndihen më të sigurt, kështu që edhe kujdesi nga ana e shofereve do të jetë më i madh. Krahasim me vitet e kaluara, shumë më shumë urrit siguria në trafik. Si vjet është pak më nivel siguria, me për arsyes edhe qytetarët pak më shumë janë vetësu, edhe janë duke respektuar dhe shenjat e komunikacionit më shumë. Se rreziku është më pak i pranishëm në rrugë, thotë edhe instruktori në shkollën Abis Afrim Islami. Sa i përket policisë, unë ju dy javë di për shumë për faleminderit të madhe se unë nuk pisha që jenë të usilkes. Gjumë pak u këllë të inskave si përgjësi policia një në të usilkes. Policia Kosovës javë me parë ka filluar edhe me patrullime në rrugët e Shqipëris, ku fluksi automjetëve nga Kosovarët është shumë i madhë.
Në këtë patrullim, zyrtarët policorë nga Kosova nuk kanë rol ekzekutiv, vetëm të asistimit e kolegeve nga policia shtetit. Policia e Kosovës përveç shtimit të masave në rrugë gjatë kësaj vere ka parapar masa shtesë për ata që përdorin armët në ahengjet e tyre familjare dhe çfarëdo ceremonie festive. Përdorin armët në ahengjet e tyre familjare dhe çfarëdo ceremonie festive njofton policia e Kosovës. Policia e Kosovës ka marrë masa shtesë me shtimin e prezencës policore dhe reagimin e menjëhershëm në të gjitha rastet ku ka informacione për përdorim të armëve të zjarrit, thuhet në komunikat. Përdorimi i armëve të zjarrit është veprimtari e kundërligjshme dhe rrezikshme për qytetarët. Andaj apelojmë tek të gjithë qytetarët që të mos përdorin armët në asnjë rrethan e asnjë ceremoni festive, në të kundërtën do të përballen me pasoja ligjore, thuhet në njoftimin e policisë. Qytetarët e Prishtinës në këto ditë të nxehta të verës detyrohen të ballafaqohen edhe me ndotjen akustike. Zhurma, muzika deri në orët e vona po i shqetëson ata. Ndërkaq zëdhënësja në komunën e Prishtinës, Miranda Mullafazliu, ka thënë se komuna ka bërë një pajisje për matjen e ndotjes nga zhurmat akustike. Zhurmat akustike janë ndër problemet që ende nuk kanë gjetur zgjidhje në vendin tonë. Krye qyteti është ai i cili vuan më së shumti nga to. Zhurma, muzika nga kafe barit deri ajo e muzikës së bërë me instrumente të ndryshme në përsheshe e në çdo cep të rrugës, po bëhet shqetësim për qytetarët. Ata vazhdojnë të ankohen se ky problem është i njëjtë si viteve të kaluara. Zeqir Mekolli ka thënë se çdo zhurmë është e padurueshme. Po zhurma aktualisht, jo vetëm në lokale, po edhe zhurmën kur e kin familja, ajo është e padurueshme. Merushe Zogaj, punëtore në bankën në LB në rrugën e Regjep Luci në Prishtinë, ka thënë se për tërë shpengesë është rrethuar nga lokalet pasi që asnjëherë nuk ka qetësi. Pikrisht ku punoj unë këtu, mbrapa e kem një muzikë non-stop, nuk nalet, një muzikë që nëjherë dhe mundet me çka këtu pak a shumë shqetësi. Zgjidhja e problemit për zhurmat është rregulluar edhe me ligj, por i njëjti shpesh herë shkilet nga individ të ndryshëm. Ndërsa zëdhënësja në komunën e Prishtinës, Miranda Mullafazliu ka thënë për Tribuna Channel se shumë qytetarë ankohen për zhurma, sidomos gjatë orëve të mbrëmjes të cilat vijnë prej kafeterive. Inspektorët tanë dalin në teren, e verifikojnë gjendjen dhe shqiptojnë vrejtje me gojë dhe pronarët të cilët pastaj nuk e respektojnë, këtë urdhëresë, lajmëruan, në është kompetence policisë për në kuadrë të prishës së rendit dhe ligjit. Si pasaj, vërejtjet e shqiptuara nga komuna shumë pak janë të zbatushme nga ana pronareve të lokaleve. Ajo ka thënë se komuna ka blirë një pajisje për të matur ndotin nga zhurmat akustike, me të cilën punëtorët e komunës do të shkojnë në një aftësim profesional për të mund t'i përdorur. Në vazhdim, djekim lajmet ndërkombëtare të përfshira në blok. Një studim në Gjermani tregon se shumica mendojnë se marrveshja e Bashkimit Evropian për shpëtimin e Greqisë është e keqe dhe shumë njerëz të tjerë thonë se do të ishte më mirë që Greqia të dilte jashtë eurozonës pas kësaj krize financiare. Studimi i publikuar nga YouGov tregon se 56% e respondentëve thonë se mendojnë që plani për marrveshje me Greqinë ishte i keq apo shumë i keq. Vetëm 29% konsiderojnë se marrveshja është pozitive ose deri diku pozitive. Deputetët gjermane kanë miratuar paketën e re të shpëtimit të Greqisë, e cila ka vlerën prej 86 miliard dollarësh deri në vitin 2018. Sondazhi me 1380 respondent gjerman gjithashtu tregon se 48% e gjermanëve do të pëlqenin të shihnin Greqinë jashtë eurozonës, ndërkaq 33% e tyre kanë thënë se duan që Athina të vazhdojë të përdorë euron. Sulmet ajrore të ushtrisë siriane mbi zonat e kontrolluara nga rebelët afër kryeqytetit Damask kanë vrarë 12 civil, ka thënë grupi monitorues. Vëzhguesi sirian për të drejtat e njeriut ka thënë se në sulmet në lindje të zonës Ghouta, më 18 korrek janë vrarë 5 njerëz nga një bombë fuqie e hedhur nga forca siriane. Vetëm këtë javë në Siri janë vrarë 82 civil nga sulmet të ngjashme. Kjo organizatë thotë se në mesin e 12 të vrarëve në Ghouta kanë qenë edhe 3 gra dhe 2 fëmijë.
dhjetra të tjerë kanë mbetur të plagosur. Vazhguesi Sirian thotë se nga helikopteri kanë hedhur bomba në zonën Zabadani, e cila është e kontrolluar nga rebelët dhe ndodhet afër kufirit libanez. Më shumë se 220.000 njerëz janë vrarë që prej vitit 2011, kur filloi lufta civile në Siri. Policia në Sydney të Australisë ka arrestuar 5 persona, derisa grupet anti-islame dhe antiraciste po përleshëshin në rrugët e qytetit. Rreth 100 protestues anti-islamist nga grupet e krahut të djathtë kanë valvitur flamuj dhe kanë thirrur thuaj jo shëriatit dhe kanë protestuar kundër migracionit. Por këta protestues u takuan edhe me rreth 250 protestues të tjerë që bartnin pankarta me mbishkrime të tilla se jo racizëm, jo islamofobi. Qindra polic morën pjesë në shpërndarjen e dy grupeve të protestuesve. Ka pasur përleshje të shkurtra, por dhuna e parë më 18 korrek në qytetin e Melbourne-it nuk është parë sot në Sydney. Atje policia ishte detyruar që të përdorte gazin lotësjellës për të shpërndar protestueset. Protestat ngjashme janë organizuar sot edhe në qytetin Canberra, në Perth dhe në Hobart, Tasmania. Kryeministri britanik David Cameron dëshiron që Britania të marrë rol më të madh në shkatrimin e grupit ekstremist Shtetit Islamik në Siri. Dua që Britania të bëjë më shumë, ka thënë Cameron për rjetin televiziv amerikan NBC. Cameron tha se ne duhet të shkatrojmë kalifatin, qoftë në Siri apo Irak. Britania rregullisht përmes ulmeve ajrore godet saqet e militantëve të Shtetit Islamik në Irak, por deri më tani në Siri është përfshirë vetëm në dërgimin e misioneve ajrore për të mbledhur informacione. Kryeministri Cameron po ashtu tha se Britania duhet të ballafaqohet me ideologjinë ekstremiste dhe të promovojë vlerat britaneze siç është demokracia, liria dhe sundimi i ligjit. Kabineti qeveritar i Kamerun së fundmi ka diskutuar me ligjvënësit se a duhet që shteti të bashkohet koalicionit të përbashkët të sulmeve ajrore. Kamerun ka dështuar që të marrë votën e parlamentit për të lejuar veprimet ushtarake kundër forcave siriane të presidentit Bashar al-Assad në vitin 2013. Kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më shumë informacione, vizitojeni webfaqen gazetatribuna.com. Ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.